Veç konsert edhe. Qenda familjare Luizit këto ditë ka qënë mjaft e ngarkuar, përko që sot ka koncertin e ti të parë në Francë, por para fluturimit, këngëtari është kujdesur të lërë qdo gjogati për vajzat e ti. Kështu duket se faza e mobilimit të apartamentit të tyre të ri ka përfunduar. Veç Këdrani ka falenderuar punojësit e punishtet që kanë realizuar mobilit e shtëpisë të ti të re. Kur para pak ditë Këdrani postoi një video nga veranda apartamentit, ishte vendosur tenda me hapje dhe mbyllje elektronike dhe me drita për në brëmje, tani më, edhe arritimi duhet të jetë rritë për fundimit. Sot Luizin ndau gjithashtu një video shumë të këndshme, teksa luan dhe piano duke sinkronizuar nota si pas mimikës së fytyrës që bërë vokulushje Luna Marie. Kështu në fakti qifti me i dashur në median roz, tashmë familja Eli, do të transferohen në apartamentin e tyre të ri. Që si që ka shpjeguar Luizi më herët nuk është më shumë se 100 metër katror, por kur eshtja të gjithë ndjekësve, vete të shojnë arredimin e dhomës së bebushes Luna.